Ptana Canvievă. Sapăr Martinin ce fa respect për doktor Berishën, unë zotëris, do t'i them, doktor Berisha veve në 97 në vodhi, në vrau, në bëri, çdo gjë. Kështu që gjykoni gjërat me gjatëftotësi. Nuk është për t'u hakmaro, për t'u bëra. Problemi është që këta kanë dhënë një figurë, kanë bërë një figurë të keqe. Unë në Itali, ta kam thënë edhe njërë tjetër, unë i isha në Itali, edhe dërgova lekët në firmat piramidale. Diko shumë ta, po pse i hove? Po i hove, më zëtëri, se si që i vetë një kongër gururin tokë për të marrë një kali, dhe unë i besova qeveris time në atë ko, edhe via nga Italia, ta themi sinceritet, via dhe e kam votuar, dhe kam bërë gabimin më të mafë, dhe sa ti e më gjallë në jetën time, unë vi nga Italia dhe votoj, unë sa ti e më gjallë unë Partinë Demokratike, nuk e votoj më, se më ka vjedhë, më ka vrarë, më ka përdhunuar, më ka bërë çdo gjë. Nuk është për tu akmarë, ta theme sinceritet, jo për akmarje, po këta kanë dhënë figurën më të keqe. Shikollë së inë, tani, shkputet dhe bëhet familje, parti familje. Akuzojnë për çdo gjë, më zëtëri, nuk i akuzojmë ne, ta kanë thënë dhe e në tjetër, ta kanë akuzuar njëri tjetërin. Berisha akuzon Ilir Metën, Ilir Metën akuzon Berishën, ka drejtësi, merri, gjykoj, në bastë atyre që kanë thënë, merri, vërin bankën e të akuzuar dhe t'japin logari popullit mërë.